Mirë dita. Jam sot para jush për të denancuar me forcën më të madhe për pjekjen e rrezikshme mafioze, mobilizimin e papërmbajtur të Edi Ramës, Olsi Ramës, Amand Josifit, Artan Gaçës, Olta Gjaçkës, për ndikime të shumë lojta mbi gjyqtarët e gjykatës kushtetuese në vendimin e tyre. Ky grup i strukturuar ka ndërmarr dhe po ndërmerr forma antiligjore, antikushtetuese, presioni ndaj antarëve të gjykatës kushtetuese, me qëllim që të përligjin grabitjen në përmjet firmës Edi Rams nga Olta Gjaçka dhe bashorti saj të statusit dhe të statusit investitori strategjik me së paku 5 milion euro favore. Kushtetuta e Shqipërisë ka qindra nene, por njëri nga këto nene do të quaja është neni i artë i saj. Dhe është neni që nuk lejon në mënyrë kategorike deputetet dhe ministrat të pasurohen nga pasuri publike gjatë periudhës që ushtrojnë detyrat apo burimet tjera përveç rrogës. Ky nen është shkel në mënyrën më flagrante, kur ministrja Gjaçka siguron për burrin e saj strategjik statusin e investitorit strategjik. Ministrja Gjaçka kryer vepra të rënda penale, implikon kunatën e saj amerikane, me banim në Boston si bashkëpronare në këtë aferë të të mërshme korruptive. Amand Josifi, njeriu që ka vjedhë 2.2 bilion euro i lidhur kokë xhep me Olsi Ramën dhe Olta Gjaçken, por edhe me këtë Artan Gaçën, ka mobilizuar të gjithë potencialin e tij financiar së bashku me sipër përmendurit për të ndikuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Unë jam sot para jush për të bërë thirrje gjykatësve. Të gjykojnë nesër me panësi, të gjykojnë nesër bazuar në ndërgjegjin e tyre, në interesin kombëtar dhe kushtetutën e vendit. Gjykimi i nesër është një provë fuqishme e triumfit të kushtetutës dhe neneve të saj
dhe dështimit për faqe të zezë të grupit të struktur kriminal që po ushtron ndikim, po përpiqet me gjitha format të ndikoj në këtë vendim të njëransie të jashtëzakonshme për qytetarët shqiptar. Faleminderit. Komenti im, Ali Basha tallet me veten e tij. Kur dëgjova që Ali Basha deklaronte se u zvarrit në një kohë kur ishte avokati i tyre që në 4 seanca ose gjykata përdorte si pretekst, tash më rri vesh se si kombinojnë ata me ramen, mungesën e avokatit të tyre 4 seanca, kjo kësa i thonë të talësht me vetë në vetë. Kurse, vendimi gjykatës sa të faktit të Tiranës është një vendim i prerë i cili automatikisht duhet regjistruar në regjistrin e partive politike dhe shoqatave, pranë gjykatës. Edi Rama ka marrë peng vendim në gjykatës dhe nuk krejon regjistrimin. Ali Basha, apo quj si të dush, në asnjë vend të botës, askush, përveç në drejtësinë e Edi Ramës, nuk mund bëhet palë në një proces në cilin nuk ka qenë palë. Nuk mund bësh kur palë në një proces që nuk ka qenë palë. Kjo ndodh për herë të parë në historinë e botës. Dhe është absolutisht i pavlerë. Ali Basha ka të drejt, a ju dhe çdo qytetar, të shkoj në gjykatën e faktit, dhe për çdo objekcion, dokument, prov, të hap një proces të ri, por jo të bëhet palë, në një proces që si qëte palë. Kjo ndodhë vetëm në drejtësi që sharaket e Edi Ramës, i cili marrë peng një lloj si një diktaturë me urdhër ekzekutiv, pengon regjistrimin që është automatik dhe i pa diskutueshëm të forcës të statutit, më fali, të vendimit të gjykatës për kuvendin e 11 vjetorit. Duke u tërhesh nga kuvendin 18 vjetorit. Nga kuvendin 2000 bëjnë 5200. Ali Basha de facto pranoi kuvendin e 11 vjetorit. Por, a i zbaton urdrat e Edi Ramës. Nuk janë ata, janë krejtësisht pavlerë. Ata janë, thash, janë qenje mirane të cilat përdoren, kështë frytëzohen nga një njeri që s'ka asnjë parim, s'respekton asnjë parim, asnjë ligj, asnjë normë, dhe ky është Edi Rama. Faleminderit.